Ky është Mersin Cani, fermeri nga fshati Meshgorani Tepelenës. Gjatë gjithë jetës së tij, ai është marrë me bujqësi dhe blegtori, duke konsideruar punën në tokë jo thjesht një burim të ardhurash, por si një formë përmbushje shpirtërore dhe fizike. Bujqësia është punë të roç, të jetorç, që në moshën 15 vjeçë dhe sa vajta 60 vjeç, kam qenë më shëndrues se Trebeshinës. Pasuri më e madhe se të punosh edhe trupin e ke në gjendje edhe ekonomin nuk kja shtrin dorën as njeriu. Së bashku me bashkëshorten, ata marrin toka me qira dhe i kultivojnë me kultura të ndryshme bujqësore gjatë gjithë vitit. Përkushtimi i tyre është shembull për shumë të tjerë në zonë. Po pastroj atë barin e lik që se han baktia, lopët. Unë me gjithë gruan jam, dësher, grur, misër, 3 vitin këtë punë kemi. Neve tani heqim këtë dësherën, e lëmë e plugojmë, do ta mbjellim prapë. O grur, o dësher, o el. Andaj mbjellim misër që kemi qikuj, mbjellim jonç. Fshati Meshgoran është i njohur për kultivimin e grurit, misrit, jonxhës, kultura që kanë qenë prej vitesh bazë e ekonomisë familjare për shumë banor të zonës.